E djeshmja ishte një ditë e zezë për këtë këshill, që nxori në pa sfidën e madhe që kemi përpara për të përmbysur sistemin e kalbur të drejtësisë. Ditë zezë për drejtësinë e konsideron ministra Gjona vendimin e KLD-s për rrëzimin e kërkesës për dënimin e 4 gjyqtarëve edhe presidenti Meta në të njëjtën linjë, ndërkohë që kthehet në Shqipëri në këtë moment Izet Haxhia. Ministri Bushati i bindur për marrjen e vendimit pozitiv në qeshor për hapjet negociatave me Bashkimin Evropian kërkon lobim prej të gjithëve. Pas pak në studio do të jetë ish ministria Gjosha për diskutuar mbi procesin. Bizneset gjermane kërkojnë qeverisë të mos riadhësojë emigrantët shkak nevoja për krahpune dhe për kushtimi azil kërkuesve. Emigrantët e refuzuar shpresojnë të amnistia. Lista e re e barnave shkakton konfuzion për çmimet. Pacientët i ankohen kryeministrit Rama gjatë turit të llogaridhënies. Paguan vlerën e plot për ilaçin me rimbursim. Në këto momente, Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes presidentit Donald Trump pritet të rigjen nga programi bërthamor me Iranin, vendim që do ta çonte SBA-n kundër aleatëve. Mbrëma dhe mirë se erdhët, nderuara zonja zotrinj, sot është e martë, 8 maj, ky është edicioni qendror i lajmeve në Radio Televizionin Ora News, unë jam Ilva Tare. Kur është çështje minuta, është dalja përpara komunikimit me median botërore, Donald Trump, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kolegët amerikan kanë cituar me burime konfidenciale se Shtetet e Bashkuara do të tërhiqen nga marrëveshja bërthamore me Iranin. Sipas New York Times, Donald Trump ja ka komunikuar këtë qendrim madje edhe presidentit francez Emmanuel Macron gjatë vizitës së tij të fundit në Washington. Kujtojmë që presidenti amerikan mbetet dyshues për to tre arsye lidhur me marrëveshjen me Iranin. Së pari, ai nënvizon se Irani nuk po sillet mbi frymën e marrëveshjes, duke vejuar një politikë agresive kundrejt Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe partnerëve të saj në Lindjen e Mesme. Me shqetësim shihen testet e raketave balistike si dhe mbështetja e grupeve terroriste. Së dyti, Trump kundërshton faktin se në vitin 2025 Irani do të ketë drejtën e pasurimit të uraniumit, që mbetet hapi parafundit drejt zhvillimit të kapaciteteve për një sulm bërthamor. Sipas presidentit amerikan, qeveria iraniane nuk duhet të disponojë kurrë armë të shkatrimit në masë. Dhe së treti lideri amerikan mendon se mund të arrijë një marrëveshje më të mirë duke hequr afatin e vitit 2025 si dhe kërkon të shtojë kontrollet mbi centralet bërthamore të cilat përdoren për prodhimin e energjisë elektrike. Kujtojmë që të gjitha palët e tjera nënshkruese të marrëveshjes që janë Bashkimi Evropian, Gjermania, Franca, Mbretëria e Bashkuar, Rusia dhe Kina mbeten projdes respektimit të marrëveshjes paraprake. Ne do të jemi drejt për drejti sapo presidenti amerikan ta mbaj dhe ta bëj publik vendimin e tij të lajmëruar për në orën 20 në këto momente, por dhe pas pak do të analizojmë qendrimin, por dhe çfarë po ndodh me politikën amerikane, siç po e shihni pra është gati salla në shtëpinë e bardhë, do të kemi edhe një komunikim me gazetaren e Zërit të Amerikës Keda Kostreci për të analizuar pasojat e vendimit që do ta japim drejt për drejti gjatë këtij edicioni lajmesh. Ne do dëgjojmë me ngjarjet tona pasi kanë qenë të shumta. Dhe kanë qenë interesante, pasi ka pasur të njëjtën linjë si presidenti i Republikës, ashtu edhe ministrja e drejtësisë Gjonaj në konsiderimin e ditës së djeshme, votimit të djeshëm në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, si një ditë e zezë për KLD-n. Ministrja Gjonaj ka gjetur pikërisht këto fjalë për të komentuar vendimin e moshkarkimit të gjyqtarëve, që ajo kishte kërkuar. Reagimi i ashpër erdhi pasi sipas saj gjyqtarët kanë kryer shkelje në detyrë që nga vonesa e zbardhjes vendimeve e deri tek bërja shkak për hedhjen e një gruaje nga balkoni nga bashkëshorti i Asi Liliana Rukos në Vlorë, denoncimet të cilës nuk morën konsiderat nga gjyqtari si pas ministres, por edhe presidenti Meta, si tashmë herët në përmjet një reagimi, u rreshtua krah ministres Gjonaj duke shprehur keqardhjen për këtë vendim. Meta theksoi se vendimi u morë me shumicë votash duke lënë të kuptohet se vota e ti ka qënë pro shkarkimit të gjyqtarve, si që në fakt mësohet nga burimet Ora News ka qënë. Një ditë e zezë për drejtësinë, kështu e ka cilësuar ministrja Etilda Gjonaj vendimin e KLD-s në mbledhjen e fundit për refuzimin e shkarkimit të gjyqtarëve të akuzuar për shkelje në detyrë. E djeshmja ishte një ditë e zezë për këtë këshill, që nxori në pa sfidën e madhe që kemi përpara për të përmbysur sistemin e kalbur të drejtësisë. Gjonaj tha se gjyqtarët kanë kryer shkelje të rënda që cërnojnë rënd figurën e togave të zeza, që nga lirimi personave në kërkim ndërkombëtar, krimet në familje, por dhe vonesa 5 muaj deri në një vit në zbardhjen e vendimeve. Sipas ministres, KLD ka dështuar në garantimin e llogaridhënies së gjyqtarëve,
dhe është kthyer në një strukturë mbrojtje të interesave personale të tyre. Ndaj kjo është një arsye më shumë për të vazhduar me vendosmëri reformën dhe pastrimin e sistemit nga kasta e të korruptuarve që kanë mbajtur atë peng për më shumë se një çerek shekulli. Ndërkohë zëdhënësi i presidentit të Republikës Teddy Blushi, i pyetur mbi reagimin që ka ky institucion për vendimarrjen e Këshillit të Lartë të Drejtësisë, tha se kreu i shtetit shpreh keqardhjen për mosmiratimin e propozimeve të ministres së drejtësisë për shkarkimin e disa gjyqtarëve nga ana e Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka mbështetur në vijimësi të gjitha propozimet e ministrisë së drejtësisë për procedimin disiplinor dhe shkarkimin nga detyrat e gjyqtarëve, kërkesa këto aktuale apo kërkesa të mbartura dhe të pashqyrtuara nga KLD, thuhet në reagim. Sipas deklaratës, mbledhja dhe vendimarrja e shumicës së anëtarëve të KLD-s për procedimin e gjyqtarëve tregon edhe një herë nevojën ekstreme që ka vendi për ngritjen dhe funksionimin sa më parë të organeve të reja të sistemit të drejtësisë që janë parashikuar nga reforma. Do shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza, është gazetari Mareglen Mullaj. Në këto momente ka mbritur avioni Turkish Airlines që sjell Izet Haxhin, i dënuari me 25 vite burg në mungesë për vrasjen e Azem Hajdarit, i cili rikthehet në Shqipëri 12 vite pasi u ndalua në shtetin në Turk. Ky ekstradim bëhet pra pas plot 12 vitesh. Mareglen, ti ndodhesh në Rinas, çfarë ndodh aty? Po, Ilva, pamjet që po shohim drejt për së drejti janë të avionit i cili po sjell të dënuarin nga drejtësia shqiptare, Izet Haxhi, ai është bodyguard i kryeministrit dhe njëkohësisht presidentit Sali Berisha. Ai është dënuar me 25 vite burg nga drejtësia shqiptare për bashkëpunim në vrasjen e Azem Hajdarit. Momentalisht avioni është duke zbitur në Rinas, dy furgon të drejtorisë së përgjithshme të burgjeve ndodhen këtu për ta pritur eskorta pra e drejtorisë së burgjeve dhe brenda 48 orësh ai do të përballet me drejtësinë ku do të vendoset nëse ai do të vuajë dënimin prej 25 vitesh burg apo do të kërkojë rigjykimin pra rihapjen e çështjes. Nga varet se çfarë do të ndodhë tani me fatin e Izet Haxhis? Varet nga ai vet, pra çfarë vendim do të marrë ai apo varet nga prokuroria? Më dëgjon, Mareglen? Faktikisht, tani ndodhem në një moment të vështirë juridik, pasi me kodin e vjetër të procedurës penale, ai ka të drejtë që të kërkoj rihapjen e dosjes pasi është gjykuar në mungesë. Pra duhet theksuar që ai është arrestuar, është larguar nga Shqipëria në vitin 1999, është arrestuar në vitin 2006 në Turqi dhe pra asaj kohe, ndërkohë që procesi zhvillohej në Shqipëri në mungesë, pra asaj kohe ai ndodhej në Turqi. Ndërkohë tani brenda 48 orësh do të merret një vendim përfundimtar, nëse dosja ai do të kalojë direkt të vuajë 25 vitet e dënimit apo dosja do të rihapet sërish. Faleminderit Mareglen. Ne mund ta kemi pamjen që ndërkohë makinat e policisë po futen brenda në pistën ku sapo është ulur avioni ku ndodhet zoti Haxhia. Në fakt për pas pak në studio në emisionin 360 gradë Artur Zhej do të jetë ish kryeministri Sali Berisha. Dhe është një bisedë që ju ftoj ta ndiqni të gjithëve, ndërkohë që kthehemi tek pamjet e drejtë për drejta e shihni dhe pranin mediatike të lartë në aeroportin e Rinasit, në këto momente mbajmë vetëm pamjet për mbritjen e Izet Haxhis, i cili është komentuar edhe në shtyp gjatë muajve të fundit, veçanërisht ai ka qenë i pranishëm me qendrime dhe komente që shkruante në rrjetin social në Facebook. Dhe ka një lloj paralajmërimi të paktën nga komunikime dhe lajmet mediatike se mund të ketë një rihapje të çështjes, jo vetëm dosjes Hajdari, por edhe të denoncimeve të tjera që Izet Haxhia ka kryer gjatë këtyre viteve. Nëse më vonë do të kemi pamje të tjera dhe do të lejohemi të jemi më afër, mund të rikthehemi sërish në vijim edicionin qendror të lajmeve me lajme të tjera. Në fakt mbetemi tek drejtësia pasi edhe prokuroria mund grabitet dhe kjo ka ndodhur sot në qytetin e Durrësit ku persona ende të paidentifikuar kanë arritur të marrin me forcë çantën e postierit brenda së cilës ndodheshin dokumente sekret të prokurorisë së Durrësit. Autorët e grabitjes së postës sekrete të prokurorisë së Durrësit, me sa duket, nuk kanë arritur të marrin asnjë material që do të cënonte ndonjë hetim. Prokuroria e Durrësit, duke konfirmuar grabitjen, thotë se përmbajtja e akteve që ju grabitën postierit organit të akuzës nuk klasifikohet si sekret shtetëror.
Duam të theksojmë se nga përmbajtja e akteve të marra nuk cënohet hetimi për ndonjë nga çështjet dhe nuk ka patur materiale të cilat klasifikohen si sekret shtetëror. Prokuroria thotë se po kryen veprime hetimore me përparësi për rastin në bashkëpunim me policinë e Durrësit, megjithse prokuroria thotë se nuk ka dokumenta që cënojnë hetimin. Burimet e Ora News bëjnë me dije se me këtë praktikë poste lëvizin dy lloj materialesh ose nga shërbimi informativ shtetëror ose transkripte të përgjimeve që sjell prokuroria e përgjithshme. Por në një reagim gjatë pasdites, deputeti i PD-s Enkeleta Libejaj ngriti dyshime se posta e grabitur mund të kishte lidhje me çështjen hetimore në ngarkim të kreut të bashkisë apo edhe me trafikun e drogës nga porti i Durrësit. A ka lidhje posta sekrete e grabitur me hetimet për kryetarin e bashkisë Durrësit Vangjush Dakon? A ka lidhje posta sekrete e grabitur me hetimet për trafikun e drogës nëpërmjet portit të Durrësit? Ngjarja u regjistrua rreth orës 10:30 pranë prokurorisë rrethi gjyqësor Durrës, ku dy persona i kanë marrë kurieri të postës së prokurorisë, çantën ku ndodheshin disa materiale që ai sapo i kishte tërhequr nga posta. Postieri mësohet se ka qenë duke lëvizur në këmbë nga posta qendrore drejt prokurorisë së Durrësit, që ndodhet rreth 100 metra më tutje në kohën kur është sulmuar pranë sheshit pranvera. Autorët që sipas burimeve mbanin veshur kapele dhe syze të errta, janë larguar me shpejtësi në këmbë. Me grabitjen e kësaj të martë shënohet rasti i dytë i ngjashëm pas atij të ndodhur në Tiranë në vitin 2004. Në një dëgjes në Komisionin e Jashtëm, Ditmir Bushati, Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme, informoi se qeveria po vazhdon në çdo orë përpjekjet për të bindur vendet anëtare të Bashkimit Evropian që të ndjapin dritën jeshile për hapjet negociatave. Duke folur për këtë proces, Bushati vuri në dukje bojkotin e opozitës si një gest për të ardhur keq dhe ftoi atë të lobojë së bashku me qeverinë për hapjen e negociatave. Për të mësuar përgjigjen e një pjese të opozitës mbi këtë ftesë, pas pak në orën e intervistës do të jetë ftuar ish ministri i Integrimit, deputeti Alesis, Klajda Gjosha. Partia Demokratike i la sërish bosh karigjet e saj në Komisionin Parlamentar të Politikës së Jashtme, ku këtë të martë të raportoi ministri Ditmir Bushati. Shefi diplomacisë shqiptare pranoi se krimi dhe korrupsioni mbeten ende sfidë, por kjo sipas tij nuk argumenton për baltjen që opozita e bën qeverisë dhe reformave, madje edhe në tryeza me të huajt. Mos mendoni që një grup deputetësh që vjen nga një vend ku qeveria e tyre mbahet vetëm me një votë në këmbë, ku kanë skepticizëm shumë të madh për një pjesë mirë të vendeve të Europës jugore që janë edhe themeluese të BE-s, të shkoj me një optimizëm shumë të madh kur mund të dëgjoj dikë që futet si fandi spathi në një drek, vë kasetën dhe thot gjëra që ka qef për të thënë. Është po Partia Demokratike që po t'i referohemi vetëm fakteve, pa dashur për të bërë analizë politike. Ka përgjegjësi për vonesën në këtë proces. Në përgjigje të deputetëve skeptik të LSI-s, Bushati theksoi se qeveria është në komunikim të vazhdueshëm me vendet anëtare të Bashkimit Evropian, duke shtruar para tyre fakte e duke bindur se Shqipëria është gati të bashkohet familjes europiane. Ju thoni rekomandim pozitiv pa kushte për disa nga vendet anëtare, ju e dini mirë që ata din të lexojnë dhe kushtet brenda rekomandimit të dhënë nga Komisioni Evropian. Nuk ka kushte brenda rekomandimit. Ky është një rekomandim i qartë, i pakurzuar. Ne jemi në kontakte të vazhdueshme me të gjitha vendet anëtare. Nuk besojmë se ky do të jetë një proces i lehtë. Në lidhje me negociatat me shtetin grek, ministri informoi se raundi tjetër i bisedimeve do të zhvillohet javën e ardhshme në Athinë. Presidenti Amerikan Donald Trump do ta keni në ekran, po jep vendimin e tij në lidhje me marrëveshjen me Iranin. Administrata e mëparshme ka vendosur që në 2025-ën të kishte një marrëveshje me Iranin përse të takon në programin bërthamor. Ky njihej si një program, një marrëveshje e përbashkët. Një ndryshe si marrëveshja e Iranit dhe kishte për synim që të mbronte Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe aleatët tanë nga çmenduria e përdorimit të uraniumit. Në fakt, marrëveshja duket se ka lejuar regjimin e Iranit që ta thyej këtë marrëveshje, veta të ketë një zbulim të rëndësishëm përse të takon armëve bërthamore. In exchange for very weak limits on the regime's nuclear activity and no limits at all on its other malign behavior,
including its sinister activities in Syria, Yemen. Pra, jo vetëm që ka pasur një qëndrim negativ ndaj asaj që duhet të ishte mos aktivitet në kuadër të marrëveshjes të curisë dhe për pasurimit të uraniumit për raketat bërthamore. Ka vepruar jo ka vepruar në kundër të interesave në lindjen e mesme me grupe terroriste. Some of it in actual cash. A great embarrassment to me as a citizen and to all citizens of the United States. A constructive deal could easily have been struck at the time, but it wasn't. Në atë moment u mendua se u arrit një marrëveshje e rëndësishme. Por me sa duket nuk ishte, sepse ishte thjesht një ide fiksionale. Sot, ne kemi provat qarta se premtimi i Iranit ishte një gënjeshtër. Javën e kaluar u publikuan informacione të shërbimeve inteligjente, ku ka prova se regjimi i Iranit ka vazhduar provat për armët bërthamore. Kjo nuk duhet kishte ndodhur kur. Nuk solli paqe, nuk solli qetësi dhe nuk do të sjellë dhe më vonë. Iran's military budget has grown by almost 40%, while its economy is doing very badly. After the sanctions were lifted, the dictatorship used its new funds to build nuclear-capable missiles, support terrorism, and cause havoc throughout the Middle East and beyond. Ata e kanë shfrytzuar këtë marrëveshje deri tanishme për të mbështetur terrorizmin. That even if Iran fully complies, the regime can still be on the verge of a nuclear breakout in just a short Regjimi është në këto momente në kushtet e një zbulimi të masë bërthamor. If I allowed this deal to stand, there would soon be a nuclear arms race in the Middle East. Everyone would want their weapons ready. Gjithsecili do të donte që të kishte armët e tij gati në momentin që Irani t'i ketë gjithashtu gati. Ju po ndiqni ndërkohë në ekran në zbritjen e Zeta Gjis në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, ndërkohë që presidenti amerikan Donald Trump është drejt për së drejti duke ju adresuar mbar botës mbi vendimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës për të tërhequr nga marrëveshja me Iranin e bërë në vitin 2015 që ishte në fuqi deri në vitin 2025. Pra, jo vetëm kjo marrëveshje ka dështuar Donald Trump. Finally, the deal does nothing to constrain Iran's destabilizing activities, including its support for terrorism. Kjo marrëveshje nuk bën asgjë, as nuk arrin të ndaloj mbështetjen që po i jep Irani grupeve terroriste. In light of these glaring flaws, I announced last October that the Iran deal must either be Unë e thash që në tetor që marrëveshja me Iranin duhet të negociohet ose të marrë fund. On January 12th, I repeated Në 12 janar e përsërita sërish të kusht. Dhe e bëra të qartë, nëse marrëveshja nuk rregullohet, Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk do të jenë palë në këtë marrëveshje. Këtë muajve të fundit, ne jemi angazhuar me aleatët tanë në Bashkimin Evropian, me Francën, Gjermaninë dhe Britaninë e Madhe, por jemi konsultuar gjithashtu edhe me miqtë tanë në lindjen e mesme. Dhe jemi të gjithë të bashkuar në mënyrën se si ne e kuptojmë kërcënimin që Irani ka përmes të zhvillimit të një arme bërthamore. Dhe në këto kushte është e qartë për mua se ne nuk mund të lejojmë që Irani të ketë një armë bërthamore. Për shkak të marrëveshjes aktuale, marrëveshja e Iranit, Nëse ne e dim, nëse rrim pa bërë asgjë, ne e dim se çfarë do të ndodhë. The world's leading state sponsor of terror will be on the cusp of acquiring the world's most dangerous weapons. Dhe kjo është padyshim, arma bërthamore është më e rrezikshme. Po lajmëroj tani se Shtetet Bashkuara të Amerikës do të tërhiqen nga marrëveshja
e Iranit për armët bërthamore. Pas pak, unë do të firmos një memorandum presidencial për të filluar sankcionet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj regjimit iranian. Ne do të ndërtojmë nivelin, do të ngrem nivelin më të lartë të sankcioneve ekonomike. Çdo kom që do të ndihmoj Iranin në lidhje me këtë marveshje për të vazhduar ata armët e tyre bërthamore, Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk do të mbeten peng i çdo kërcenimi që mund të marë. Ne nuk do të kërcenohemi me shkatrim. To gain access to the most deadly weapons on earth. Today's action sends a critical message. Dërgoj një mesazh kritik. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk bëjnë më kërcënime boshe. Kur unë bëj premtime, i mbaj. Në këtë moment, sekretari i Shtetit Pompeo është në udhtim drejt Koresë së Veriut për të përgatitur takimin tim me Kim Jong-un. Plans are being made, relationships are building. Marrëdhëniet po përmirësohen, planet janë përcaktuar dhe me ndihmën e Kinës, Koresë së Jugut dhe të Japonisë. Një ardhmë e prosperitetit mund të arrihet për të gjithë. Në momentin që dalim nga marrëveshja e Iranit, së bashku me aleatët, do të përpiqemi të gjejmë një zgjidhje të vërtetë dhe të qëndrueshme për kërcënimin e Iranit, për kërcënimin bërthamor të Iranit, për të eliminuar kërcënimin e programit të raketave balistike të Iranit. And to block its menacing activity across the Middle East. In the meantime, dhe për të minimizuar aktivitetin e Iranit në lindjen e mesme. If the regime continues its sanksionet do të kenë efekt më njëherëshëm nëse regjimi iranian than it has ever had before. Do të ketë probleme që nuk i ka pasur kurrë më parë. Dhe në fund kam një mesazh për njerëzit, për popullin e Iranit. Populli amerikan qëndroi me ju. Për afro 40 vitesh gjatë kësaj diktature. Most of Iran's 80 million citizens have sadly never known. Më shumë se rreth 80 milion qytetar të Iranit kanë kërkuar marrëdhënie paqësore me vendet tjera të rajonit dhe kanë pasur admirimin e gjithë botës. Për të ardhmen e Iranit dhe për qytetarët e tij. They are the rightful heirs to a rich culture and an ancient land. Ata janë trashëgimtarë të një kulture të pasur dhe ata meritojnë një kombë që i jep i bën drejtësi ëndrave të tyre. Liderët e Iranit refuzojnë të negociojnë. They refuse, and that's fine. I'd probably say the same thing if I was in their position. But the fact is, basi do thoja edhe unë të njëjtën gjë po isha në pozicionet e tyre. Por e vërtetë është se ne do t'i japim një marrëveshje të fundit. When they do, kur ata të mendojnë për popullin e Iranit, atëherë unë do të jem aty, sepse gjërat të mëdha, të mrekullueshme mund të ndodhin për Iranin, sepse gjërat të tilla ndodhin me paqe dhe me stabilitet për Iranin, por dhe për lindjen e mesme. Ka pasur mjaftueshëm vuajtje. Ta lëm të mbaroj tani. Faleminderit, Zoti ju bekoft të gjithëve. Ne do të mbetemi në Washington DC pasi kam në komunikim të drejtë për drejtë Keda Kostecin, gazetare në Zërit Amerikës. Mirëmbrëma, Keda. Mirëmbrëma, Ilva. Të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Çfarë pasojash do të ketë ky vendim i sapo publikuar në mbar botën nga presidenti amerikan, veçanërisht pasoja në lindjen e mesme? Sigurisht që kjo do të ketë pasoja geopolitike duke filluar që nga marrëdhëniet e Shteteve të Bashkuara me aleatët, por ndoshta edhe për dinamikën në lindjen e mesme. Shumë nga ajo që do të ndodhë thashtë më do të varet nga fakti se çfarë reagimi do të ketë Irani, dhe ne mësojmë se Hasan Rouhani do të përgjigjet, pra do të reagojë shumë shpejt, pra dhe nga përgjigja e Iranit do të shikohet se si do të lëvizi dinamika edhe në rajon. Me tërheqjen nga kjo marrëveshje mund ta
acarohen marrëdhëniet në rajonin e lindjes së mesme, pra tensionet mund të acarohen dhe nuk është më e sigurt ose pa e parashikueshme se si do të reagojë Irani ose aktorët e tjerë që Irani mbështet që janë gjithashtu shqetësues, Silva. Aleatët nuk e kanë mbështetur këtë qëndrim të presidentit Trump më herët, në fakt presidenti amerikan deklaroi se ata janë në një linjë me këtë vendim. Si është pritur në fakt qëndrimi për tërheqjen nga marrëveshja dhe vendosjet e sanksioneve të reja ndaj Iranit? Është vërtet që aleatët janë përpjekur deri në momentin e fundit që ta bindnin zotin Trump që të mos tërhiqej nga marrëveshja. Në Amerikë më shumë ndarja ka qenë mes republikanëve dhe demokratëve. Demokratët sigurisht e kanë mbështetur marrëveshjen sepse ajo u negociua nga ish-presidenti demokrat Barack Obama, ndërkohë që marrëdhëniet me aleatët evropian do të ndërlikohen për shkak të kësaj tërheqje, pra dhe për shkak të rifillimit të sanksioneve. Më shumë rreth kësaj do të mësohet dhe më vonë duke parë holësit në fakt, nëse këto sanksione do t'i prekin marrëveshjet tregtare që vendet evropiane kanë me Iranin, nëse Irani do të reagojë ashpër apo jo, a do të shërbejë ky vendim i presidentit Trump dhe administratës si një presion ndaj Iranit që të ndryshojë sjelljen e vet, apo do të shërbejë për të acaruar marrëdhëniet. Po gjithsesi nuk ka dyshim mes analistëve dhe njerëzve të tjerë që i ndjekin këto çështje, pra që tërheqja nga marrëveshja në këtë moment do t'i ndërlikojë marrëdhëniet me aleatët dhe do ta ndërlikojë situatën gjeopolitike në mes aleatëve, pra nga dy anët e Atlantikut. Të falenderoj Kida Kostreci për lidhjet me edicionin qendror të lajmeve në Ora News. Ishte gazetarja e Zërit Amerikës menjëherë pas vendimit të presidentit amerikan atë fjalim drejtuar mbar botës për qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, jo vetëm për të prishur marrëveshjen e cila ishte në fuqi deri në 2025-ën, por edhe për të palajmëruar sanksionet të rënda, më të rënda, niveli më të lartë të sanksioneve ekonomike ndaj Iranit, i cili sipas presidentit Trump dhe shërbimeve të inteligjencës kanë dhënë prova se Irani ka përparuar ndërkohë për armën bërthamore dhe paraqet rrezik për mbar botën përmes kësaj arme, por edhe ka pasur një rol negativ sipas presidentit amerikan në lidhje me mbështetjen ndaj grupeve terroriste në lindjen e mesme. Ne do të vijojmë edhe me një informacion të fundit përpara se të kthehemi në studio për intervistën e mbrëmjes me deputeten e Lëvizjes së Lisë për Integrim Klajda Gjosha. Pasi u la të shkatërrohej deri në fund, pothuajse është krejtësisht e amortizuar, e ka pranuar në këtë studio edhe ministri Gjiknuri pak ditë më parë, rruga Tiranë-Durrës tani më duket se do të ketë një tjetër problem, pasi 11 milion eurot që qeveria kishte planifikuar për të përdorur për riabilitimin fal një projekt që të paraqitur në Bankën Botërore, nuk do t'i marr prej Bankës Botërore, pasi ata thonë se projekti nuk do të mund të realizojë një ndërhyrje afatgjatë që të përmirësojë gjendjen e autostradës. Projekti për rehabilitimin e autostradës Tiranë-Durrës do të financohet nga buxheti i shtetit. Vendimi është marrë pas përgjigjes së Bankës Botërore, e cila nuk ka pranuar projektin e propozuar prej qeverisë shqiptare për këtë investim. Nga prologaritjet e para rezulton se riasfaltimi kërkon 11 milion euro, ndërsa ndërhyrja në total shkon deri në 30 milion euro. Shifër kjo e paraqitur edhe prej ministri Damian Gjiknuri në studio në lajmeve të Ora News. Ajo rrugë ka probleme të mëdha strukturore. Dhe në qofë se do t'japim një zgjidhje finale, do të dojë mbi 35 milion euro, 20 milion euro. Rruga është pjesë e kontratës së mirëmbajtjes në kuadër të projektit me Bankën Botërore, por duke qenë se në këtë autostradë që nga 2001-shi deri më tani nuk është kryer asnjë mirëmbajtje thellë përveç segmentit nga rreth rrotullimi Shqiponja deri tek Thesa e Rinasit, gjendja është e degraduar. Rrjedhimisht banka nuk e financon dot ndërhyrjen e thellë në shtresat e rrugës, duke bërë që projekti i ndërhyrjes të përshtatet dhe të llogaritë të mbulohet nga buxheti i shtetit. Ndërhyrja në këtë rrugë pritet të shtyhet duke qenë se fondet do të merren nga buxheti i shtetit, ndërsa vetëm pak kohë më parë ministri i infrastrukturës dhe energjisë premtoi se ndërhyrja do të niste në pranverë. Do të kemi tani një material special të përgatitur nga Joy Zaimi përmes filmimeve të Reuters në Gjermani mbi situatën e azil kërkuesve që janë refuzuar, por biznesi gjermani kërkon të qëndrojnë atje. Ka dhe shumë shqiptar mes tyre. Në Nordrin për dëbim dhe me kërkesën e refuzuar të azilit, 39-vjeçarja iraniane Bayat Mazume u bë në shkurt një nga personat e toleruar të Gjermanisë, ose geduldete, si që quhen atje. Qeveria Gjermane pranon se roba qepsja Bayat
bashkëshorti dhe dy vajzat nuk mund të kthehen në Iran, ku ata përballen me ndëshkim për konvertimin nga Islami në Krishterim, por leja 3-vjeçare që i lejonte asaj të punonte në një fabrik tekstile, tashmë është anulluar. Kam shkuar në gjykat, por ata nuk besojnë se unë jam e krishter. Më thonë që po gënjej, por unë gjithnjë kam shkuar në kish. Unë ndihmoj të tjerët, dhe ata sërish më thonë, ti nuk je e krishter, ti vetëm do të jetosh në Gjermani dhe prandaj na gënjen. Florian Engelmeier, pronari firmës në qytetin bavares të Schirling, i cili e punsoi i bajat në shtator 2016, duhet të vonoj një porosi për klientin e ti kryesor, për shkak të largimit të saj dhe mos gjetje së një zëvendësueseje. Situata është kaotike, sepse janë qindra kompani të vogla dhe të mesme, që punësuan azil kërkues në periudhën e mungesës së krahut punëtor. Do t'ishte më mirë që punonjësit të punonin për ne në një bazë më të përhershme që ne mund të planifikojmë në mënyra fatgjatë. Do doja që ne si punëdhënës të kemi të drejtën të shprehim nevojat tona dhe të dëgjohemi. Të përballur me raste të tilla, biznesmenët po i kërkojnë qeverisë të reformojë sistemin që jep vendime shpeshherë arbitrare për azil kërkuesit. Rreth 1.6 milion persona kanë ardhur në Gjermani për të kërkuar azil që prej 2014-s, më së shumti nga lindja e mesme dhe Afrika. Nga këta, më se 166.000 persona janë në harres. Kërkesat e tyre për azil janë refuzuar, por ata nuk mund të dëbohen pasi nuk kanë dokumenta identifikimi, ose sepse situata në vendet e tyre të origjinës është shqetësuese. Numri i të toleruarve në Gjermani pritet të rritet sa më shumë autoritetet refuzojnë aplikimet për azil. Rreth 25% të kërkesave u refuzuan në 2016-ën, sipas shifrave qeveritare, ndërkohë që në 2017-ën kjo shifër arriti 38.5%. Personat e ndodhur në këtë situatë, ashtu si Bajat, shpresojnë që të arrihet dakordësia për një amnisti që do t'i lejojë atyre të kontribuojnë në mirëmbajtjen e familjeve të tyre.